Situata sigurisë në veri të vendit është e qetë, është stabile, është delikate duke marrë parasysh zhvillimet që kanë ndodhur këtu që nga 2022 deri tani. Mirë, pasaj përket votimit, procesit votimit, gjëja është në rregull, nuk kemi pas asnjë incident. Duke u nis nga ajo që ne edhe nuk kemi pas informacione që do të ketë ndonjë problem, kjo nuk është ndonjë befasim. Në Zveçan është raportuar për konfiskim armësh. A mund të thoni pak më shumë informacion rreth këtij aksioni policor që keni ndërmarrë sot? Po, pa marrë parasysh procesit të votimit, pa marrë parasysh gjitha proceset që mund ndodhin në vendet, ne kemi punën tonë rutinore me cilat merremi. Ne kemi pranuar informacione që në një shtëpi të braktisur, e cila për momentin është e pabanuar, mund të ketë armë. Policia ka reaguar, ka shkuar aty, edhe ka gjetë dy kalashnikov në dukët, disa fishek, karikaturë, edhe diçka tjetër. Mirë po, me siguri që kjo është, dhe më thonë, posedimi ilegal i armëve, po nuk ka lidhje absolutisht me rastin e vetë. A dihet i dyshuari, po? Po, e kemi një të dyshuar, sepse shtëpia është në mendi. Mirë po, për arsye se ai nuk është aty, nuk kishim dashur me diskutuar për identitetin e tij. Po nuk mund të them diçka lidhur me këtë, sepse kjo është punë rutinore e policisë, ose në komunikim me bashkëpunim edhe me prokurorin. Ato çka mund ta them është se KÇZ-ja, ne kemi komunikuar, kemi bashkëpunuar me KÇZ, kemi gjetë vendet alternative, jemi përcaktuar ato vende alternative nga ana e KÇZ-s. Se për ne është më rëndësishme që na i kemi siguruar ato vende ku do të ketë votime, në mënyrë që votimi të jetë i sigurt për qytetarët aty. Sa i përket procedurave të tjera, janë këto punë të cilat na i kim bashkë këtu. Varet ku i keni pa dhe si kanë shkuar ata aty, për ne është më rëndësishme ata kanë qenë afër objekteve të votimit. Kemi qenë shumë të angazhuar në vendosjen e kontenerëve, në rastri të kontenerëve sa unë di që janë, edhe disa objekte të tjera të cilat alternative të cilat janë liru. Tu ka mundësi që i keni pa më afër policë, po në siguri që aty udhëhecit e KÇZ-s dhe bazë të urdhave tyre ne do të veprojmë. Për ta konfirmuar këtë, brenda objektit të komunës së Zveçanit janë parë pjesëtarë të policisë në këtë hapësirë. Aty, nëse keni fjalën për atë vend, aty brenda objektit të komunës jemi ne. Mirë, po jemi për diçka tjetër, nuk jemi për proces votimit. Me siguri që është nuk është në katin ku mohon në siguri votimit për diçka tjetër, po kjo nuk ka të bëjë me proces votimit.